duhet të jetë një ndër pikat që duhet të marrë vëmendjen e shtuar dhe të filloj me një dinamik zbatimi. Dhe natyrisht duke e ditur se vetë Zoti Kurti, duke qenë edhe kryetari i lëvizjes vetë vendosje, ka një historiat të gjatë me kundërshtimin e kësaj marrëveshje, pra asociacionit, atëherë edhe Zoti Kurti do të kërkoj që deri në fund të shikoj mundësit për t'i pishnuar kësaj marrëveshje ose për të zbutur disi kaluar pa vërejtër edhe fillimin e implementimit të saj, për ajo që dihet është se Kurti e ka bërë qartë se a e ka pranuar dhe ishte gatshëm edhe të nënshkruaj planin dhe në plan pavarësisht se si interpretohet tash kjo udhërrëfyesi, se ne pam edhe një qartësim nga zëvendësi i qeverisë, Zoti Kryeziu, se nuk ka dakordësim për udhërrëfyesin, natyrisht se nuk ka dakordësim për udhërrëfyesin, se e pam se palët kanë thënë se nuk janë pajtuar me dinamikat e tij, por se vështirë se do të hiqet ndonjë pikë nga marrëveshjet e arritura deri më tash, ku përfshihet pra edhe një herë asociacioni dhe do të jetë ajo diçka që nuk do të zbatohet. Pra, pavarësisht se çka po na thonë dy liderët, ka më shumë qartësi në atë që janë pajtuar se sa pa qartësi. Dhe krejt për fond, Adriatin, nga këndvështrimi juaj, edhe si gazetar, edhe si opinionist, por edhe për faktin që keni qenë aty, a ka bërë mira apo keq Kurti që ka pranu një marrëveshje të tillë? Unë sot bëra një postim të shkurtër në Facebook, ku thash se Kurti në historiatin e tij politik ka bërë dy gabime, pra i pari ka qenë se është gjendur në anën e kundërt të marrëveshjes Rambujes, dhe e dyta në procesin e atisarit në Vjenë, pra kujtojmë se në dyja rastet, Kurti, ndonëse nga pozicioni i opozitarit, ka kundështuar këto dy marrëveshje, por tash si kryeministër, pra dhe duke marrë gjithë përgjegjësinë e vendosjes së fatit të Kosovës, ai u rendit drejt, pra ka shire thanave, natyrisht, ne duhet kuptuar se kjo nuk është marrëveshja synuar nga Kosova, nuk është marrëveshja synuar nga Kurti, nuk është marrëveshja më e mirë që mund të arrijë Kosova, se natyrisht ne nuk po e shohim njohje reciproke aty, diçka që është hequr së fundi edhe nga gjuha që vije edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga centrat e tjera evropiane të vendosjes, por se në këto rrethana është maksimumi i arritur edhe për të dhënë një shans hecje së ndikimit të Rusis në mëndritën e konfliktit Rusi-Ukrajin nga rajoni dhe duke e bërë Serbinë së përfundimisht në një faforme të hecë dorë nga ambicia për ta kontrolluar ose penguar Kosovën në marrëdhënjet e saj ndërkombëtare si shteti pavarur, pavarësisht se nuk është njohur aty. Natyrisht se dhimbja më e madhe për Kosovën është niveli i vet menaximit si spëshuat tash i komuna me shumicë serbe dhe këtu duhet jetë kujdesi me i madhe, për këtë arsye edhe mirë kuptoj kryeministrin e Kosovës shumë